I tha njërit prej sahabëve, si është puna me filanin, i tha, që edhe falë namaz, po edhe bën gjunahe. Përgjigja, se të nëhahu salatuhu. Namazi, tha, ka për të ndalu dhe ka për të bën njëri tamam. A i namaz që falet me zemrë dhe me shpirt, a i namaz që falet me ndjeshmëri, të mbulon të metat dhe të shuan, dhe të regulon timonin të qonë në gjaden e Allahu Gjellë Gjellalu, në rrugën e të madhët Zotë.